je i veçantë, pasi të kryush studimet. Unë isha i vetmja i nxënës që ka ardhë në Kinë për editur gjuhën kineze. Ka arsyet e ndryshme, por ajo kryesore është që në Balkan, Kosovë, Maqedoninë dhe Shqipëri, nuk ka shumë shqiptar, mund të themi as nuk i te i kalon gishtat e dorës, që e din gjuhën kineze. Kështu që je i veçantë, pasi të kryush studimet. A, dëshiran të jesh i veçantë edhe këtu. Është kjo arsia? Mund të themi edhe është. Interesante. Një ndër arsia. Interesante, por pasaj fillimet e tua, ato ditët e para, e kuptonin kinezët që je fikst një shqiptar nga Balkani i cili nuk e ka pasur kur kontaktin me kinezë më par ose me gjuhën më par. I kuptonin gjitha ku, sa të mirë kuptonin ato ditët e para? Kështu, dhe me than, për shkak të geografisë jemi pak lartë me shtetin kinez, por ishte shumë interesant sepse nuk e dinin disa vende të Ballkanit me emër. Por kur i thash që jam shqiptar, më njerë i apën sytë edhe pas asaj kur ma shpjegun e pash që edhe në të kaluarën kam pas shumë raporte të mira me shqiptarët, edhe kjo e soli e diktosh nga ftyra nga reakcioni i tyre. Dhe me thënë, ndoshta nuk e njohin shtetin e Maqedonisë së Veriut, por kur thash që jam shqiptar, i hapën sytë edhe u gëzova shumë, dhe me thënë. Kishin dëgju më herët, e din ata se ku është Kosova, ku është Maqedonia e Veriut, ku është Shqipria, ku është Balkani. Pa. Ma shumë e din Balkani, dhe me thënë, si region, po edhe Kosovën e dishin, edhe Shqipton kësu ovo. Edhe kreqitetin Prishtinën e dishin, dhe me thënë, edhe më bënd të njëhem shumë mirë. Kishtë ndë një kinez ose të rastise të tako është dikën që ka qenë ndë një herë në njërë nga shtetet ku ka shqiptuar? Po. Shumë kanë interesim, kam taku plot njërës që kanë arë këtu. Edhe ma tregoj shimbile, ato ma përmenën Prishtinën, do me thënë, se kanë qenë aty, po ishte mui i pare dhe unë nuk i disha si ti shqiptoja fjalet, do me thënë, dy javët e para po flasë. Po pasi e kuptova, u gëzova shumë. Kanë qenë edhe kanë dëshirë që të vinë prapë. Pra ndaj i përshëndetet që në pëllim anë, se edhe në që më të ndjekin. Pak humor, sigurisht. Po ditët e para, si ishin? A ishin të vështira? Kështu vështërësit më dhaja s'kam pas. Dhe me thënë se jam përkushtu shumë, në ndimojnë në gjdo aspekt, edhe edhe në gjuhën angleze. Po pasaj nuk jam tip ashtu që edhe nuk shoqërohem. Edhe kam një shoqëri të gjërë mund thëmë bi 20 shtete. Kam shoqëri nga bi 20 shtete. Kështu që gjithë më ndimuan në filim, por në bas 3 muaje puna ndryshoj. Sepse si e mësova gjuhën kineze, edhe përra shumë shoqëri nga në kinez. U larguan shtetet e tjera. Unë i thysh ato eja se jam duke dalë me një shok në kinez, e të pim kafe, edhe a ishte pronari i kafes. Dhe u quditën si ti ke konta. Sa ndjeshin inferiora të shtetet tjera të cilat nuk i dinin gjuhën? Nuk ishte student që nuk e din gjuhën. Të me thënë, minimum që ka ardhë, një student nga Laos i ishte, minimum e kam su 6 muaj para se të vije në Kinë. Të me thënë, unë isha i vetmja i nxënës që ka ardhë në Kinë për editur gjuhën kineze. Dhe pastaj ditët e para, duat ndalim tek ditët e para, sepse ato duhet jenë një fillim krejtësisht i ri për ty, që nuk e ke rastis, nuk e ke pas eksperiencë kur ma herët. Ndryshë është themi Turqia, sepse kemi në afërsi, dim, kemi kolegë, kemi shokë, shoqëri, rreth. Pra mund të pyesim fare lehtë, por informacionet e sakta, themi, për Kinë është një botë disim më ndryshe, ma e largët. Kështu që ato fillimet e tua, përveç që nuk e ke pas në të shtafështirë, se pas ke pas për krajën e rrethit, po pjesën, për shambull, kur dilje, themi, në market, kur dilje t'i krye ato nevojat, ndoshta për të hapërën një llogari bankore, ose qka dhe tjetër, këto nevojat e përditshme dhe cilat të bëjnë të jesh qytetari ati vende. Kështu, do me thënë, aqë kam përparu sa që nuk ke nevoje dhe për këto gjera, do me thënë, si për filim, nëse me ndonë në një shikues të vijat je, do me thënë, gjitha shkojnë nga celulari, do me thënë, nga mobilin e mund t'i krymë gjitha opcionet, edhe për market, për blerjet gjerave, produkteve, po në rrugë, do me thënë, dilëshim me shoqëri, aty nuk kisha problem në filim, po edhe nëse nuk kisha në një shok me vete, atër pysha në një kines, edhe ato gëzoheshin shumë se kanë mundësi të flasim me një të huaj që ka ardhë në Kinë.